rëndohen si rjedhoja rrezatimit të tepërt apo ekspozimit të tepër në rrezet e diellit. Po ndërkohë duhet të theksohet që orët e para të mëngjesit janë shumë të nevojshme në kuadër të frekuentimit të verës dhe orët e mbrëmjes gjithashtu. Por Qa? Edhe ndryshimet e temperaturës në mjediset ku qëndrojmë sigurisht sjellin ndonjëherë dhe një gjendje lipotimie apo gjendje humbje të fiktit apo gjendje të fiktit apo gjendje jo të mirë shëndetësore. Po ku grupet caktuara të popullatës, më falni, kërkojnë ndihmë shëndetësore, jo vetëm te një dy shtata, por edhe tek mjeku i familjes. Kjo është çilla kryesore. Të shkojmë tek mjekut, mos bëjmë me kokën tonë, siç jemi mësuar shpesh, që të konsumojmë medikamente pa këshillën e një specialisti apo jo. Absolutisht e drejtë ajo që thatë ju dhe ritheksojmë, si në çdo situatë tjetër, edhe në rastin e valës së të nxehtit apo e goditjes nga i nxehti, sigurisht këshillimi shëndetësor i dhe i profesionistëve shëndetësor është më së domosdoshëm. Për sa i përket të smurve kronike, duhet të respektojmë marrjen e medikamenteve dhe të mos neglizhojmë asnjë periudhë të kohës sipas rekomandimeve në neglizhencë të medikamenteve që janë qoftë në lidhje me sëmundjet hipertensive apo ato kardiake, të diabetit, po gjithmonë në rekomandimin rigoros të mjekut, familjes apo specialistit. Zonë Domini, kam edhe një pyetje tjetër për gjithë ata që thoshta janë buzdedit në këto ditë me temperaturat larta, ka nisur pushimet, shpeshherë bëjmë aktivitete fizike dhe me njëherë zhytemi në ujë. Çfarë duhet bëjmë? Se duhet pasur vërtet kujdes, kemi pasur pothuajse çdo verë raste të arrestit kardiak vetëm për shkak të pakujdesive të tilla. Sigurisht është absolut e rekomandimi që gjatë aktivitetit fizik sigurisht që kërkohet edhe periudha e pushimit, periudha e relaksit muskular, sigurisht që qarkullimit të gjakut, të funksionimit të zemrës, të muskulaturës së zemrës, janë disa element thelbësor që edhe vetë individët që merren me aktivitet fizik i kanë të rënjosur, apo shpesh bëhet gabimi i menjëhershëm duke kërkuar atë ndryshimin e temperaturave nga një aktivitet fizik i sforcuar për te limiteve dhe kapaciteteve të një individi dhe kërkohet një relaksim muskular pranë valve të detit. Por është jo e rekomandueshme hyrja menjëherë dhe ndryshimi i menjëhershëm absolut i temperaturave, nga një temperaturë lartë individuale për shkak të aktivitetit fizik drejt temperaturave të freskëta apo të ftohta dhe të valve të ujit të detit. Prandaj nuk rekomandohet, sikundër nuk rekomandohet ngrënia e menjëhershme e drekës dhe për një herë futja në det. Pra, janë disa veprime që duhet të minimizohen drejt një periudhe relaksi, qetësie dhe më pas sigurisht pas tretjes apo dhe pas qetësisë muskulare, ne mund të frekuentojmë ambientet e plazhit apo ujin e detit. Qartë. Zonë Domini, faleminderit shumë që gjetët kohë. Këshilla të vlefshme. Kënaqësi. Punë mbar.